Campi. Me muskapen duhet këta se unë si a këtej asë njën. Me muskapen duhet këta se unë si a këtej asë njën. A të këni me dare, së të dare, hëmë sa më shkëmë. Ama më si lej. Shka më si lej? Gritë që kështë të gjithë. Shka që është këmë e hëmë sa më shkëmë. Valla, logaritë si dare. Logaritë hitë si dare. Që është? Logaritë si dare hitë. E pe kushu të shumë dëmë të kuqë, së vindë dhe vindë më të kjo dhe më të zidë, ose që që ndërë. Po, dhe. E? Një posh. Si që ndërë logaritë, valla. Gjena, më dhejmë se. E kam thonë bronë, e pa... Ishë mua beti këto. E thash gja, pa gja? Në, mua beti është këto. A i thash... Oke, i ka unë, i këti, i këti, i ti, ti, whatever. Jeni katër shokë. E qunit vetën shumë të fort. Pase që do bani? Po, të shi në shumë bani. A mon i thash gje pupë, sa pa gje, thash... Ma shumë ka më shku Katarina së ti. Po, a kështë i dalë që javë në parë, për s'ka pas në menime, si dalë i profesori vetë. Të shtanë, le... E di kush delë? Hmm. Po keni e pupë. Pupën... Pupa delë, keni së te. Pupa ka jopë ma shumë se keni. Ama në qëfë se keni di me Lloyd, së delë. Po, nëse të në po, ma... Tri javë këndër hija. Kë bile po përzirë në debate. Në u gjithë e kaloj se. Ma po e dula për po më po... Së shre ka kanë ku të bëndë që është. Ama na, pëse se lua i që të... Se po t'i kështë të në një tjetë roha vera dhe i kështë të majtë vete. Ba kod, kod, bëjnë, kod, saj një lë funë të asin njërë ti. Ja, në ja, e s'ta shke funë po. Kënë ishte ma sënë të? Unë e si lotë krytë hiqë. Unë e hiqë si lotë krytë. Pa, më manin pa. Unë e thesh, a jam në kalune. Në kanë qitë, kërës... Në adim vetë, kur e qyshë të. Unë e hiqë si lotë, a si kam lola si lotë. A së në sëmë që e përshamë, si këta tjetë. I mas ditës 2-3, në e natë pjekëm 2. E dim se... Jo, jo, jo për këtë. Unë po them edhe për kështu këtu mrenë, si lotë krytë. A, pa, sa. Unë e bëjtë që të shkani. Shka më thërinë ta. Sa shumë kam pi... A, e kështë pjela. Sa më kishtë të shiju, akoma kështë pjela. Ma kini e që atë. A me vërteti... A, a më një! Se e zeshtë po. A me vërteti këshin e për cigare? I këshin e? Po shka me të nëse e kanë lënë. Kus i kështë e? A hi e, ta, valot. Wow, nici tu. Unde pii bani unde? A ta e jamă. Smdi. A cigare. Ca nici gjith tu fol. Și tiri tu ata fol în bune. Stiu. E am ni. Ai kishin e me vërtet cigare ose birës që piva un? Ha? Ose birës që piva un. Sa e tranuar janë? Me vërtet cigare? Sa e... Ej, ku shkoj Magi? A pëse s'ma le ti mu? Ku shkoj Magi? Ku shkoj? Por s'do t'a përmes kënë hill? Aja... Në veç pak... Këto ma bojnë shere në nërësi. Po, mu e? Po pëse, qa që shëqara... Hajë, bu... Shëkëtë...